Në kuadër të imunizimit masiv kundër virusit korona, dje filloi vaksinimi i kuadrit të mësimorën në komunën e Titovës, në arsimin fillor nga klasa e parë deri në të tretën. Ahmet Qazimi, përfaqësues i sektorit për veprimtari publike, thotë se vaksinimi do të zhvillohet në etapa me çrast nga ana e punonjësve shëndetësor, ftohen mësimdhënësit me termin dhe orë paraprakisht të caktuar. Prej ditës së djeshme filloi vaksinimi i mësimdhënësve të shkollave fillore të komunës së Titovës. Ashtu si që e kemi shprehe dhe më heret, prioritet, mbi prioritet është mbrojtje e shëndetit e të gjithë të kyqërve në procesin edukativo arsimor, kështu që edhe mbrojtje e shëndetit e mësimdhënësve ka qenë parësore për neve. Në bazë të planit për vaksinim, filloi vaksinimi fillimisht i mësimdhënësve që janë me prezencë fizike, edhe atë për ciklin e ullët nga klasa e parë dhe në klasën e tretë. Me njëherë pas përfundimit të vaksinimit të këtyre mësimdhënësve, vazhdojnë vaksinimi i mësimdhënësve që janë nga klasa e 4 dhe në klasa e 9. Më pas do të pasoj procesi i vaksinimit të atyre mësimdhënësve që janë në shkollat e mesme antarë të komisioneve të maturës shtetërore, dhe shpresojmë që ky proces të përfundojmë me vaksinimin e mësimdhënësve të shkollave të mesme gjatë pushimeve verore dhe të jemi të gatshëm që vitin e ardhshëm shkollor të kemi të gjithë mësimdhënësit të vaksinuar dhe të kemi të shpresojmë edhe mësim me prezencë fizike gjatë vitit të ardhshëm shkollor. Në kënaqje fakti i interesimit të lartë të mësimdhënësve që janë duke treguar për të hyrë në listat për të vaksinuar dhe kjo përqindje është relativisht shumë e lartë për vaksinim. Si shkaqje për mungesë dhe mos vaksinim të arsyeshme janë ato në qofse kanë patur COVID-in në 6 muajt e fundit, apo në qofse janë pozitiv në momente, apo në qofse kanë do një shkak shëndetësor që pamundson të vaksinohen për momentin, atyre u bëjmë me dije që pas përfundimit të afateve të cilat janë të parapara nga mjekët do të vazhdojë vaksinimi i tyre, kurse të tjerët vaksinohen dhe vaksinimi është me një përqindje shumë të lartë. Shpresojmë që edhe ky proces do të përfundojë sa më shpejt dhe të gjithë të kyçurit në procesin edukativ arsimor do të jenë të mbrojtur dhe do të kthehemi sa më shpejt në normalitetit. Gjendja në arsim me virusin korona në Republikën e Maqedonisë së Veriut është stabile dhe modeli hibrid i mësimit i cili po zbatohet u tregua si efektiv për mbrojtjen e nxënësve dhe mësimdhënësve nga përhapja e virusit COVID-19 në përshkolla. Gjatë kësaj periudhe në tërë territorin numri i nxënësve të infektuar është 57 dhe 130 mësimdhënës, të cilët mësimin e ndjekin me prani fizike, që është një numër jashtëzakonisht i ulët. Procesi i vaksinimit së bashku me respektimin e masave tani për tani është mënyra e vetme për të zvogluar përhapjen e virusit korona në vend, përfshirë edhe institucionet arsimore.